Përshëndetje miq, jemi live në Balkan Update në APC News, unë jam Linda Karadaku. Do të afilojmë Balkan Update sot me atë që është nga lajmet më të rëndësishme. Kemi për herë të parë vizitën e presidentit Bill Clinton në Shqipëri. Tashmë ai ka mbritur drejt kryeministrisë, në fakt ka mbritur në Shqipëri dhe është një ngjarje nga ato ndoshta më të rëndësishmet e këtyre kohëve të fundit. Në Rinas kishte dalë kryeministri Rama dhe antar të kabinetit qeveritar për t'i uruar mirëseardhjen. Për herë të parë presidenti 42 i Shteteve të Bashkuara Bill Clinton prek tokën shqiptare, ku do të qëndroj deri më 4 korrik, që është dita e pavarësisë së Shteteve të Bashkuara. Në orën 18, Clinton do të jetë në bulevardin dëshmorët e kombit, dhe pas një takimi me kabinetin qeveritar, do të nisë ceremonia zyrtare, ku janë të ftuar të marrin pjesë edhe qytetarët. Clinton do të dekorohet me dekoratën e lartë ylli mirënjohjes për arritjet publike, dhe më pas do të mbaj një fjalim. Duhet rikujtuar që vizita e presidentit Clinton vjen në një moment tensionesh në rajon kryesisht në veri të Kosovës dhe mesazhet që ai do t'jap, duke qenë një mik aq i madh i Kosovës. Rikujtojmë që është pikërisht presidenti Clinton ai që në një moment të paharrueshëm mbajti atë fjalim para kombit amerikan, ku njoftoi dhe konfirmoi se do të bombardoheshin objektivat ushtarake dhe të tjera të lishme ose legjitime në atë kohë në ish Jugosllavi, pikërisht për të shpëtuar shqiptarët e Kosovës, të cilët ishin përballë gjenocidit të makinerisë ushtarake dhe policore serbe. Dhe në fakt, kryeministri Rama sapo ka bërë edhe një postim në lidhje me këtë vizit, ai thot me presidentin Bill Clinton dhe shfaqet aty bashkë me presidentin amerikan, mikun e përjetshëm të kombit shqiptar i cili sapo shkeli për herë të parë në Shqipëri. Jeni të mirëpritur të gjithë te kryeministria sot në orën 18:30 për ceremoninë e mikpritjes së presidentit Clinton dhe adresimin e tij për të gjithë shqiptarët. Dhe pikërisht, do ta nisim edhe bisedën e sotme me këtë ngjarje kaq të rëndësishme dhe po kaq të rëndësishme edhe mesazhet që pritet të dëgjojmë sonte. Do të flasim me Lutfi Azirin, nënkryetar i Lidhjes Demokratike të Kosovës. Zoti Aziri, përshëndetje. Përshëndetje, Linda. Atëherë, ta fillojmë me këtë lajm të gëzuar. Kemi presidentin e 42 të Shteteve të Bashkuara, por që për Kosovën, për shqiptarët zë një vend jashtëzakonisht të veçantë, për shkak të atyre marrëdhënieve që kemi pasur ne me Bill Clintonin. Besoj ju e mbani mend po aq mirë atë momentin e asaj nate kur ai i drejtohej popullit amerikan duke konfirmuar se do të bombardohej Jugosllavia e atëhershme për të shpëtuar antarët e një kombi shqiptarët, të cilët rrezikoheshin nga shfarosja për shkak të politikës së Beogradit zyrtar, ushtrisë, policisë dhe grupeve paramilitare. Por ndërkohë presim edhe mesazhe nga zoti Clinton. Çfarë mendoni që do të dëgjojmë sonte në lidhje me Kosovën? Faleminderit, Linda, po vjen një ditë veçantë për Kosovën, sepse është në ditën e parë të javës vështirë që Kosova me politikat sankcionit dhe me ndëshkime të komunitetit ndërkombëtar, po fillon historikën e saj të ri si shtet dhe si republikë e pranuar ndërkombëtarisht, ku kontributi i presidentit të 42-të Bill Clinton është i madh. Ai ka vizituar 3 herë Kosovën, prej cilave një herë në detyrë. Dhe porosia e tij e fundit pas çlirimit të Kosovës ka qenë tani lufta u fitua, kosovarët duhet ta fitojnë paqen. Dhe ky porosi, ky lloj amaneti politik mbetet edhe në tutje një lloj obligimi që ne populli i Kosovës e kemi karshi tij, karshi popullit amerikan, karshi fjallës së mbajtur të gjithë presidentëve amerikanë që karshi Kosovës ndihmuan në veçanti në çlirimin dhe në vendosjen e po, e kuptoj. Sa jetë dhe kësa e republike që ne kemi sot në Kosovë. Unë besoj shumë që fjalimi i tij bashkëpunësisht do të jetë i lidhur edhe me zhvillimin në Kosovë dhe për nga pesha, për garancia, besoj shumë që mund ta ketë porosin e veçantë sikur ajo edhe qeshurit ku presidenti Bush paralajmëroi pavarësinë e Kosovës, ndërsa besoj shumë që fjala presidentit Clinton tani mund të jetë me një peshë veçantë
për Kosovën, për popullin e Kosovës, për popullin shqiptar dhe për komunitetin ndërkombëtar jetën ku, në raport të relacion, në raport me normalizimin apo pajtimin e shqiptarëve dhe sërbën Balkan. Mendoni që do të ketë një thirrje konkrete, një mesazh konkret për qeverinë e Kosovës, kryeministrin, që të bëj pikërisht atë ju e përmendët në fillim, atë që presidenti Clinton pati thënë, pra paqja, ndërtimi i paqes. Po, përderisa nuk është një marrëveshje e përhershme dhe obligative në mes Kosovës dhe Serbisë si normalizim, sepse pajtimi do të jetë hap tjetër, pajtimi i shqiptarëve dhe i sërbëve në Ballkan është për te Republikës Kosovës dhe natyrisht Republika Kosovës është ura kryesore arritjes së këtij pajtimi. Por unë besoj shumë që presidenti Clinton sot në adresimin e tij do të ndikon shumë në arritjen e kësaj paqe. Dhe të bëmë porosi të qarta për gjitha palët, vjen keq që Kosova mungon sot këtë ceremoni të madhe, këtë vizit të madhe, sepse nuk kemi asnjë lloj paralajmërimi që përfaqësues të shtetit Kosovës apo edhe të komunitetit të themit, shoqërisë civile, të opozitës apo dikush tjetër është apo të dihet i pranishëm në këtë ceremoni të pritjes dhe të dekorimit të presidentit Bill Clinton nga kryeministri shqiptar atje. Si do qoftë, ne shpresojmë shumë që nuk do të mbetet asgjë mango, sepse porosia do të jetë e qartë. Prezidenti Clinton është meritori dhe është, le të themi, një kumbar i lirisë dhe pavarësisë Kosovës, e cili ka qenë një porosi dhe fjalë të George Bush të vjetrit në kërcënimin e këshëndellave që vitet 90-a, ai premtoi shqiptarëve që një bashkëpunim i mirë, një koordinim i mirë me politikën amerikane, Kosovës herët avon do t'ja siguron një liri dhe një pamarsi si aspirat, dhe vërtet i takon me u përmend sot që prezidenti Rugova ishte ai cili e mbajti qëndrimin, e mbajti popullin bashkuar, e mbajti popullin unik, organizoi rezistencën politike dhe në koordinim plot me prezident amerikan arriti deri te aja që ne sot dhe e gëzojmë, jo vetëm pavarsinë dhe Republikën e 17 shkurtit, por lirinë e shqiptarëve dhe rrurin e tyre në Ballkan që përveç Republikës Kosovës, natyrisht kemi avancim të madh të shqiptarëve. Prej ashtu këtu, shqiptarët që jetojnë sot në Serbi, që kanë mbetën jetim në dy shtete, po pa përkujdesje politike dhe njerëzore atje. E qartë, e qartë. Zoti Aziri, në këtë situatë që jemi, ju e thatë që në fillim, është fillimi i javës kur zyrtarisht dim që Kosova është nën masa shtrënguese ose sankcione nga Bashkimi Evropian. Ndërkohë presim nesër një vizit në Prishtinë të Miroslav Lajçak, të krye negociatorit të BE-s, si duket në një përpjekje tjetër, por si pas burimeve tona edhe për të paralajmruar që mund të ketë një paket të dytë masash nëse përsëri nuk ka lëvizje për shtensionim të situatës. Ndërkohë flitet gjithashtu se mund të kemi masa nga Shtetet e Bashkuara. Pra, në një situatë të tillë, sa po i dëgjon Kosova aleatët në veçanti Shtetet e Bashkuara, e rikujtojmë presidenti Clinton ndodhet tashmë në Tiranë. Pra, kemi një qartësisht një marrëdhënie problematike tani në veçanti me Shtetet e Bashkuara pavarësisht që masat apo sanksionet që dim vijnë nga Bashkimi Evropian. Pra, ku po shkojmë me këto? Atë Linda, ky raport ka kulmu në muajin e fundit si tensionimi raporteve dhe paralajmërimi masave ndëshkuese për Kosovën në zbatim e sipër. Janë masa ndaj funksionarëve, vendimmarrësve dhe në listë e emrave zyrtarëve të qeverisë dhe zyrtarëve eksponentëve të koalicionit qeverisë të Zotit Kurti tashmë janë të i prej këto masa. Tani, aja që shijet në masat dhe bara, paralajmëruar nga Evropianet janë ngrirja e fondeve, preashtimi i Kosovës nga pjesëmarrja në fondet e planifikume, preashtimi i kadetëve të ri për pjesëmarrje në institucione, në akademi dhe shkollim profesional për ushtrinë e ardhshme të Kosovës, dhe ka filluar që në mënyrë indirekte me prek përveç funksionarëve dhe liderëve politikë, këto masa kanë me prek edhe komunitetin.
sepse ngritja e fondeve të BE-s, IPA, le ta përmendim si njëra prej vijave që Kosova ka morë miliona euro, jo vetëm në shërbim publik, po ka morë edhe fonde me konkurencë në sektorin privat. Shumë biznese kanë qenë kandidat dhe pjesëmarrës dhe përfitues drejt për 300 miliona eurove në fondet e IPA, që IPA-n për bujqësi, për ekologi, për ekonomi të vogël dhe të mesme, dhe për sektor tjera, mos e përmendni energjinë e rinëvushme, ambientin dhe trajtimi ujrave të bardha, ujrave të zeza dhe problemeve tjera. Tani, kjo është efekti që ne, jo tani, pas disa muajve, do ta hetojmë në padër të angazhime. Po aja që Zoti Kurti nuk po tregohet bashkëpunus, nuk ka të bëjë vetëm me këtë muaj, tash 18 muaj, në fakt, është ky relacion. E kuptoj. Zoti Aziri, ne kemi në fakt ka pasur përsëri sot një deklaratë tjetër të Zotit Kurti, duke që është i vendosur stoik në atë qëndrimin e tij, nuk ka asnjë hap prapa. Ndërkohë, do doja ta ripërsërisja, pritet gjithashtu të nëse nuk ka shtensionim të situatës, të shohim masa ndoshta edhe më të rënda nga Shtetet e Bashkuara. Pra, Kosova të trajtohet me liderët e saj, aktual si që janë, të trajtohet si vendi problematik me udhëheqës problematik. Ne shikojmë ndërkohë që opozita po bën lëvizje të vogla përveç AK-s që kërkoj një mocion mosbesimi. Kemi partin tuaj e cila sot ka njoftuar në një farë mënyre që nuk do të bëj kuorumin në mbledhjet e parlamentit, pra tërhiqet në një farë mënyre nga parlamenti, kjo ka qënë edhe sot fakti që kryesia nuk arriti që të zhvillon të punimet, kryesia e parlamentit, ishte përshkak se LDK-ja nuk shkoj, nuk po paracit. Pra, të njëti një qëndrim të njashëm, le temi, ka pasur Partia Demokratike sot duke thënë në fakt që zgjidhja është rrëzimi i kësaj qeverie, por nga ana tjetër, qëndrimi që kemi është nuk e rrëzojmë dot me votë, sepse nuk i kemi votat. Në fakt, kjo që po ndodh është shumë më e madhe se sa një çështje votash. Apo jo, është shumë më e madhe, ka të bëjë me Kosovën. Atëherë, opozita e cila flet, qoftë flasin publikisht, qoftë flitet në rrjetet sociale, flitet në parlament, por nuk shohim hapa konkret se çfarë bëhet për ta shpëtuar Kosovën nga kjo që po i ndodh. Atëherë, më lejoni të shpjegoj për pak minuta që Zoti Kurti zakonisht politikën e tij i bën ja para dy mbrapa. Zoti Kurti pritet me bëj hapa mbrapa në këtë raport me BE-n dhe SBA-n, sa i përket normalizimit, sepse po e luën rolin e të fortit politikisht për vetëm një qëllim. Është konsum i mbrëmshëm politik. Është çështje e politikave për rritjen e votave, rritjen dhe rritjen e votave. Kjo është problemi. Kur gjonë nuk ka të bëjë me asë sovranitet, asë integritet, asë kushtet të shmeri, po Zoti Kurti kretë këtë ambient politik e ka nëzehur, dhe e tash për konsum të mbrëmshëm politik. Zotin kjo e logika ati e punës, sepse nuk ka instikt bashkëpunimi, si që ka thonë Zoti Escobar, a i ka përjashtu gjitha polën nga procesi dialogut, asë opozita nuk është pjesë marse, asë presidentja, asë kërë komendari, asë shënia civile, asë kështë tjetër. Gjithë proceset janë vendosë në parimin e një njeriu dhe një partije. Dhe tani kjo raport i ti, po bëhet edhe ma i vështirë, sepse po e lunë edhe me tutje angazhimin politik për të matur tolerancën e BE-s dhe të SBA-ve, sepse Zoti Kurti do të rriqet moment fundit, por të dilemë pasojë e Kosovës. Kjo është loje e ti për të pa tolerancën e BE-s dhe SBA-ve, karshi këtë politikës ti, i cila në thelbë po kvalifikohet si anti-amerikane dhe anti-evropiane. Nuk ka të bëjë vetëm politikën e Kosovës, dhe vetëm përqendrim karshi zhvillime me Kosovë, sepse nuk ka asnjë angazhim që mund të themi lidhet me politikat e marrëshme. Zoti Kurti ka arrit një marrëveshje me 28 shkurt këti viti në Bruxelles dhe ka konfirmu aneks marrëveshjen me 18 mars të këti viti. Ka obligime të tia personale dhe ka morë obligime në emën të Kosovës karshi BE-s dhe SBA-ve. A i tani po ikë marveshës së ti, po ikë kriesës së ti, po ikë ato që ka prodhu vetë si politikë negociatore.
sepse i ka lexu gabimet e tij, i ka bërë shimet e tij në negociata dhe nuk është ka e sqaron, nuk ka zbardh politikën e tij, le të themi, karshi zbatimit të obligimeve sa përket komunave me shumicë serbe në Kosovë, apo karshi obligimeve të tjera që ai ka marrë në procesin e negociator. Tani mo, zoti Kurti ka mu ballavacu me shtrëngim masash. Por problemi është që populli i Kosovës edhe ashtu ne kemi mbijetu ekonomikisht dhe paqja jonë sociale është falë remitencave dhe një roli aktiv të mërgjimtarve dhe mërgatës së shqiptarëve të Kosovës tash 3 dekada, nuk po flasim vetëm për këto 2 vite. Po flasim për një e kuptoj, do me thëmë po thoni që masat e kuptoj. Vazhdon po. Me qenë e lidhon me familjen në Kosovë. E kuptoj, e kuptoj. Gjithsesi, këtu do të shikojmë se çfarë do të pritet edhe nesër në fakt me Laj Çak dhe do të shikojmë dhe mesazhet që do na vinë nga presidenti Clinton sot në Tiranë, edhe për të gjykuar në fakt se çfarë na pret në të ardhmen. Por ajo që është e dukshme tani është që Kosova është vërtet në një pozicion jashtëzakonisht të vështirë, siç nuk ka qenë kur ndonjëherë në raport me aleatët e saj më të rëndësishëm, Shtetet e Bashkuara, Bashkimin Evropian. Jo, është e vërtet, po ajo që po ndodh në politikën e Kosovës është që kjo politikë populliste e zotit Kurti ende ka mbështetje qytetare. Dhe sondazhet e fundit tregojnë që karshi proceset të dialogut zoti Kurti nuk ka mbështetjen që e ka pas më herët. Por ai është duke u angazhuar që të riparon diçka që vërtet politikisht është e riparushme, sepse madhjet e publikut, dy madhjet e fundit publikut tregojnë qartë se zoti Kurti e ka humbë besimin në menaxhimin e procesit të dialogut, por politika e populizmit dhe mbetutje ka në kategori caktume, në grup mosha caktume ende shpresa që, dhe pritje që të riparohet apo të përmirësohet gjendja ekonomike dhe sociale në Kosovë. Asnjë masë sociale, asnjë masë ekonomike dhe përkundrazi zoti Kurti i ka vendosur sankcione popullit vet. Ju e dini është viti i dytë që zoti Kurti i ka ndalu investimet publike në Kosovë dhe fondet e investimeve publike që është ligj, është obligative, që për mjetet e destinume për projekte të investimeve kapitale jënë bloku në për bankat Kosovës. E qartë, e qartë. Më shtenzu. E qartë, e qartë. Ne kemi një loj sankcioni, apo sankcioni që qeveria e Kosovës ka vendos investimeve publike në Republikë për asnjë qëllim ose arsye që është... E qartë, do t'ja ziri. Do me thënë, sankcione nga jashtë, sankcione nga brenda. Dhe të gjitha kanë në thelb qeverinë apo jo, dhe kryeministrin. Qoftë ato që vijnë nga BE-ja, qoftë ato që vetë qeveria vendosë brenda Kosovës. Do të shikojmë dhe mesazhet që do të vinë. Do të shikojmë edhe mesazhet që do të vinë. Po. Ajo që edhe sot Linda nuk po gjen bashkëpunim me opozitën për të vendosur një mekanizëm dialogu. E qartë, e qartë. LDP-ja ka iniciuar një debat dhe ka shkaktuar rrugën e tretë që gjendet një mundësi që shoqënia civile, bota akademike, biznesi, media... E qartë. Të bëhem bashkë, e kuptoj. Zoti Aziri, faleminderit shumë që ishit me ne. Po, faleminderit shumë që ishit me ne në Balkan Update. Do të presim dhe do të shikoj mesazhet që do të vinë veçanërisht sot nga presidenti Clinton këtu në Tiranë dhe në fakt ne do ta mbyllim Balkan Update-in për sot pikërisht me një material për presidentin amerikan si mikun e madh të shqiptarëve. I, William Jefferson Clinton, Bill Clinton, presidenti 42 i Shteteve të Bashkuara, është pjesë e historisë shqiptarve. Ai ishte në krye të Shteteve të Bashkuara në kohën kur NATO bombardoi për rreth 3 muaj ish Jugosllavinë drejtuar nga Slobodan Milošević. Ish presidenti Jugoslav po kryente një spastrim të pastër etnik në Kosovë gjatë viteve 1998-1999. Ndërkohë që nga Kosova serbët larguan rreth 800.000 banor, ku shumica prej tyre erdhën në Shqipëri. Ndërsa aso kohe raportohej për rreth 15.000 të vrarë dhe disa mijëra të zhdukur.
Organizata e Kombeve të Bashkuara u përpoq në ato vite të binte Miloševićin që të tërhiqej nga represioni që po kryente në Kosovë dhe të lejonte futjen e trupave të NATO-s. Kjo në fakt ishte edhe një nga pikat kryesore të marrëveshjes së Rambujes e firmosur në 18 mars të vitit 1999 nga delegacionet e Shqipërisë, Britanisë së Madhe dhe Shteteve të Bashkuara, ndërsa pala Jugoslave dhe Ruse refuzoi. Këto fakte, por dhe masakra të dokumentuara në Kosovë si ajo e Reçakut, ku vran barbarisht 45 persona, bindën presidentin e Shteteve të Bashkuara Bill Clinton, që e vetmja mënyrë për të ndalur vrasjet në Kosovë ishte për mes sulmeve ushtarake të NATO-s. Fushata e bombardimeve ndaj ish Jugoslavis nisi me 24 mars të vitit 1999 dhe zgjati deri në muajin qershor. Ma 3 qershor 1999, Miloševiçi pranoi kushtet e një plani ndërkombëtar paqeje dhe ndali luftimet në Kosovë. Ma 10 qershor, Komiteti Atlantiku të Veriut ratifikoi marrëveshjen dhe pezulloi operacionet ajrore. Ma 12 qershor pasi Miloševiçi pranoi kushtet, misioni drejtuar nga NATO, forcat e KFOR-it filluan të futeshin në Kosovë. KFOR-i ishte përgatitur të kryente një operacion luftarak, por në fund misioni mbeti vetëm paqëruajtja. Nga ajo ditë, Kosova është e lirë dhe mbrohet nga forcat e NATO-s edhe sot, dhe meritën më të madhe për lirinë e Kosovës e ka presidenti 42 i Shteteve të Bashkuara, Bill Clinton, i cili mori një vendim jo të lehtë për të bombarduar ish Jugoslavin, dhe të niste dhe rrugën e çlirimit të Kosovës, e cila në vitin 2008 mori dhe pavarësinë. Në Prishtinë është vendosur një bust i madh i presidentit amerikan Bill Clinton, në shenjë mirënjohje dhe falënderimi nga populli i Kosovës. Dhe duke rikujtuar që në orën 18:30, presidenti Clinton do të jetë në qendër të Tiranës, aty ku edhe mund ta shohin qytetarët, rikujtojmë gjithashtu atë shprehje të tij që mbeti një shprehje lapidar që ka të bëjë me Kosovën. Fituam luftën, duhet të fitojmë edhe paqen. Dhe paqja, me sa duket, shpesh ka ato sfida dhe vështirësitë veta dhe për cilën duhet luftuar po aq sa në luftë. Dhe ky është edhe fundi i Balkan Update për sot, ne do të shihemi përsëri nesër, ndërkohë ju lënë në shoqërinë e Jeta Kasemit me Virtual Wars, vazhdoni të na ndiqni në radio, në televizion dhe në platformën tonë.